عالميدة صلاي مليد من قلبابيت تارتين برشتين أكومون برشتين ناس كويكم بس ديبيات كان دولار أستي دولارس أساوش كوش نوكيتي نسوم كان قلتو فاكتو Rëj pizë zjemë, ke posë, e sërën e përëm, ka ndonë, e komë, kër i komë bënë 11 vjetë. Ka shkëllë, e ku shërë e katën, komë nëjë 3 mujë e gjithë në spitalë, por së komë posë asë shërë e më ratë, së komë ujtë me nëjë në bashkëmë, së shërë në konkurset, komë këqyrë, mas luftë komë këqyrë, dhe vëjë, në dëmë njëkëm ka ndonë ashtë të ashtë, dhe Shërim, këto jo, për këto shumë sërme për shërë. Babam, ka dhe i këtëri vjetë e gjysi, kom pas fërdupi që shije. Këtë që me dhe ty, këna me dhe që të pëqojnë në për dva rëz me dhe ty bërë me të. Qëq, një kom në zëmë, e mërzeq me e vujt një kërë, unë i dhe i ka i përsa. Të në mas tre mujë u donë. U marrë të unëgjitë, unë ka që unë kalëm në spitalë, dhe se ka ditë më këshë po jë. Mas tre mu i e që se ka morë dhe shko jëmë në spitalë. Edhe ku marru me fulje, me këtu. Ta një ardhë, në ardhëm ka në marrë. Mas një vjetë ja ka një sapet me rështë. Kure morë Prishtinë 11 vjetë, i kumë pasë ma shumë 11 vjetë. Këmarë, këndarë në Prishtinë, në jetonë qështë në këshpijet, me qera. Aty. Në ratë, banisë në ratë, ta më të mësër njëllë një vendë, pa do të minë në Romë. Pishtetit, së kom pasë kur gjëtë, qëtashtë, e këshë 100 evrë, mi kam gjitë, po unë e kom 150. Dhe kur gjëtë këtë bëshme, me 75 evrë, me jetonë. Kështë shumë e që ato jam idhëm për banisë, për me pagu banisën, rrime, ujtë, përdojë, kujet, të tjera. Am idhëm të, pa për me angra me bëjë. Pa shkollën së ku mund me të kërë, pa shkun shkollën së shenë kanë kushtët. Edhe një adam në handicap, edhe që në katon sajnë, ku nuk unë ljarkë, nuk unë mund të muajnë. Dhe kërë së mund është muhen, ej, s'ki me qka, jësë jënë kushtet, a jësë më shkëllohësh. Po këto të nëzë, nuk mund është me normal, gjithë, përse në mafësit këvizëm, janë të shumë që kejlo, për cilë sa s'kanë. E që atë penzja që e morë që të pesërë, të ndihim së dolli. Jo kushtë vëllë, për me dohtë me dolli jeshtë a Prishtinë, të dohtë me pagu. Terapinë e apnozën nuk e ti për afërësisht që që kam pësat këllë zëve që masë zdi me shkërë më lezës nuk e ti ve që di që dokumenta jo penzionit ka të rritë parë për dhënjim të në kam dhënjim kur merë kua keq kam dhënjim të kore në zënjë në dilë kur është të i për nëzët drëshanë Kuva, në të sen që ndrësha, unë e kam dhejtë se kam si më duhe, po terapi këtë. Nuk mëjnë mi përdojrë së qartë, që për shaki që s'ki e mas parja dhe s'du më i mësë trupin ma shumë. Në herën për që për marrë këtë, në i për shakë, në i për e fenë, i përdojrë e dhe përse se i më përdojrë. Nuk mëjnë me përdojrë, se ti mësë është pa më qka, I merë atë senë, ka jam rrinë, shumë një më rrinë. Por që kom njën që emnit s'kom në vimja për me, nështë të mitis rrugëm kom të këllës, si e di kaloa, kalo gjollia, po jashtë senë e prekshme. Aja senë është shumë erë. Ndo me nërmalë në zemërë,
Ele andou mesmo, andou mesmo. Rapaz, eu me como na direita, na expressão. Estava toda a brumilha toda aqui aos trás. Se eu conheço isso, calma, se cá, já estou embora, meu filho. Já estou embora na cidade. Quando já cheguei a colocar dois trantes muito bem. Eles são melhorão. Estás-te meio tua, tem-me estado a pensar. Não estou a te imer, já te dou-te meu brilho, boa nada. Chega. Quando ia te brilho, vai bem essa cidade. Se a pessoa não me avisa de televisão, né? Se ferma, se morre. Essa, né? Como são dali. Ela tem que ir na direita, e eu, ele vem na direita. Mas dá para ferma, né? Që ajo në përse në mafësit ku vizu më tecin drejtët e vetët, tecin për para, dolin, që shplujnë ato e të vetët, të jetë mështi mëjnë në zamër, së shumë ke që është mëjnë në zamër. Edhe të ajecin drejtët e vetët, ku që mështë parazitën, valë hapë se jo në përse mafësit ku vizu më mështë tecin. Je e shkilme, po nuk bëmë e kone shkilme. Ljupe, drejtësin tëmë. Mërësë dujnë, Vendoj ndikosh të jetës për para. Tu i qipja jam edhe për nuk mëjma.